Sezoni veror turistik i këtij viti në Ulqin vlerësohet si historik nga zyrtarët e kësaj komune. Drejtori i sektorit të turizmit Fatmir Gjeka thotë se deri tani janë regjistruar 2 milion akomodime fjetje, duke bërë kështu Ulqinin rekord për numrin e turistëve në Malin e Zi dhe Mëgjër. Këtë vit kemi rreth 2 milion fjetje të regjistruara, duke marrë parasysh se gjithmonë ekonomia do të thotë si në Ulqin, po edhe në vende të tjera ballkanike është një pjesë gjysa informale, mendoj që edhe një pjesë tjetër edhe një rreth është do të thotë informale pa regjistruar. Dhe me këtë vit do të vitë 2019 hyn si viti rekord i numrit të mysafirëve turistëve në Ulqin, mendoj si qytet bregdetar në Malzi me numrin më të madh, po edhe në region me numrin më të madh të turistëve në vitin 2019. Dhe ky fluks i paparashikuar i turistëve ka prodhuar një gjiro financiare në Ulqin që arrin në 500 milion euro. Qarkullimi vjetor në Ulqin mund të them kënjëherë që shumë i madh, ndoshta edhe mbi 500 milion euro, duke marrë të gjitha ato sferat që shkojnë bashkë me turizmin, do të thotë përpos hoteleve, shtëpijave, plazhave, restoraneve, po ndërtimi do të thotë një pjesë tjetër. Ulqini është me tëtë një qytet i cili ka bë këtë bumin e ti në vitet e fundit. Ndërko që i qarkullojnë qindra milion euro në pak muaj, bugjeti lokal vjetor i komunës Ulqinit nuk i kalon 10 milion euro. Në këtë pik, në takon ne si komun të punoj më shumë për të luftuar informalitetin, po ashtu edhe qeveris që të ashtoj bugjetin për Ulqinin, kurse për projektin të rajonal që ka të bëjmë ndërtimin e rrugës Shëngjin Velipoj Ulqin, Gjeka thot se ky projekt është i mirë pritur, sepse ndimon gjithë një rajonin. Ulqin Velipoj është mirë se ardhën dhe mendoj që këtu të dy shtetet janë me interes përbashkët sa i përket infrastrukturës. Infrastruktura i afron njerëzit, i afron do të thotë vendet dhe është mirë se ardhën. Drejtori i sektorit të turizmit në Ulqin, Fatmir Gjeka, tha se jemi optimistë edhe për projektin Shirok Zogaj Kraj, Vir Pazar, pasi ka interesi për Shkodrën, ashtu edhe për banorët e krajës dhe më gjërë.